Duhen punësuar njerëzit, duhen punësuar njerëzit, duhet tregojnë pagat të vërteta, se gjysmën e tregojnë, gjysmën nuk e tregojnë, e mojnë në dorë, të mojnë pagat e rregullta, të majnë fëmijët, t'i majnë nga afër, fëmijët, t'i rrisin fëmijët, mos bëjnë shumë fëmijë, një, dy, ose 50 fëmijë, aty 10, 7, 8, një fëmijë, dy. E s'duan. Jo më shumë. Jo, jo, shumë punë ma. Shumë punë se s'man dot. Pension, po sa pension është më në kanë mojnë, më kumë gjurë që mojnë 100.000 lekë. Po 100.000 lekë, që thua 10.000 lekë në ata. Janë 10 ditë. Masanej ditë e tjera, rroshi fëmijët që i kanë, ato kanë gratë e tyne. Fëmijët e tyne. Çon do nga pjesa se pse s'martohet rinia, nuk martohen nga ekonomia në shkoki politika pra. Nuk martohen, nuk martohen sepse nuk ka vajza ma. Ka vetëm gra.